Kisha Katolike përkujtoi 9 vjetorin e lumnimit të 38 martirëve nga Vatikani, një ngjarje historike që u kremtua në Shkodër në 5 nëntorin e 2016. Në katedralen Shën Shtjefni, arqipeshkvi i Tiranës Monsinjor Arjan Doda i bëri thirrje shqiptarëve që ashtu si martirët të kenë më shumë guxim e liri. Sot kisha jonë kremton festën e bukur të lumve martirë shqiptarë. Zoti gjithmonë ka qenë me ne, ka qenë me popullin tonë, edhe për gjatë luginës së errët të gjenocidit komunist ndaj kishës katolike. Sot në fakt ne jemi këtu sepse të lumet martirë shqiptarë Vincenz Menushi me shok janë bërë pasqyra më e bukur e kësaj kishe, pasqyra ku shumë vëllezër e motra në mbar botën ballafaqohen dhe marrin guxim e entuziazëm për të ecur në gjurmët e Krishtit. Unë mendoj që ka ardhur koha që të guxojmë pak më shumë, të jemi martirë feje, në ambientet e jetës sociale, administrative, publike, edukative, e akoma më shumë ato krishtare, u Zoti na thret. Unë mendoj që ka ardhur koha që në vend që të shohim tashmë plagët e të kaluarës, të projektojmë lavdinë e të ardhmes, ku Krishti triumfues dëfton forcën e të ringjallërit. Arqipeshkvi i Tiranë-Durrësit i bëri thirrje të rinjve shqiptar që të mos emigrojnë në drejtim të një lirie imagjinare duke braktisur vendin, por të imitojnë martirët duke ndjekur shembullin e tyre dhe misionin e vetëm që kishin, për fe dhe atë dhe. Nuk është thjesht një kujtim i të kaluarës, është thirrje për të tashmen, për të ardhmen, për të rit tanë, që në kërkim të një lirie imagjinare e shohin të lehtë rrugën për ta braktisur këtë vend. Martirët tanë nuk na kërkojnë vetëm të nderohen, por të imitohen, e kanë dashur vendin tonë, për fe e atë dhe. Lumnimi i martirëve përkoi edhe me 35 vjetorin e meshës së parë të 4 nëntorit 1990 nga Dom Simon Jubani në varrezat Ermajt në Shkodër. Doda i kujtoi figurën e Dom Simon Jubanit që kremtoi atë meshë historike. Plot fisnikëri që ndron para nesh figura e shndritur dhe e lirë, pa komplekse, e Don Simon Jubanit. Meshtari që pikërisht me 4 nëntor 35 vjet më parë kremtoi meshën e parë. Ai që u ndjej lirë ndonë se kishte qenë 26 vjet i burgosur, u bë zëri i lirisë. E kështu ajo meshë u bë shpërthimin i drite, shenjën e feje që nuk vdes kurrë, por pret çastin e volitshëm për të ringjallur. 38 martirët e kishës katolike shqiptare u shpallën të lumë nga selia e shenjtë për shkak të përsekutimit dhe vrasjeve ndaj tyre nga